Këtë të premte pika kufitare e kapshticës është përballur me flukse migrantësh të cilët rikthehen në shtetin grek pas festave të fundvitit. Kjo situatë ka ndodhur për shkak të reduktimit të sporteleve të palës greke. Pasi zgjodhën Shqiprinë për të kaluar festën e fundvitit, emigrantët shqiptar që jetojnë në Greqi kanë nisur kthimin drejt vendit helen. Edhe ky vit i ri emigrantët që kthehen në vendet e tyre të punës përballen me problemet e vjetra, pasi sërish radhët në pikat kufitare vijojnë të jenë një mak për ta. Në pikën kufitare të kapshticës në tokën neutrale, her pas here krijohet radhë gjatë automjetesh, të cilat presin të kryejnë procedurat. Policia kufitare greke, pavarësisht shtimit të lëvizjeve në kufi, punon me dy sportele në hyrje dhe dy në dalje, ndryshe nga ditët e para të vitit, kur pala greke punonte me kapacitet maksimal personeli, prej sot, sportelet janë reduktuar, çka ka krijuar radhë automjetesh në kufi. Ndërkohë, policia jon kufitare ka hapur 5 sportele në dalje dhe 2 në hyrje, duke përpunuar me ritme të larta dokumentacionin e udhëtarve dhe mjeteve. Autoritetet e kufirit i kanë kërkuar policisë greke të shtojë personelin dhe sportelet për të lehtësuar kalimin e emigrantëve drejt vendit fqinj.